Faleminderit, të nderuar miq, të nderuar demokratë dhe demokratë, të nderuar bashkëpunëtorë, bashkë me shumicën për jush, por edhe me shumë të tjerë, të cilët për arsye të ndryshme sot nuk janë në këtë takim, por besojnë janë bashkuar dhe do të na bashkohen nga dita në ditë në shtëpinë tonë të Përbashkët. Në Partinë Demokratike kemi punuar gjatë dhe pa diskutim që qargu juaj dhe dekët e qargu Gjirokastrës janë ndër dekët më të mirat të Partisë Demokratike në rang kombëtar. Demokratët dhe këti qargu janë demokratë me taban të cilët në momentin e dur vinë dhe bashkohen me njëri tjetërin dhe përballen me regjimin për të mos e lënë situatën të rrëshkas. Të dashur miq, nëse do të na duhet ta përshkruajmë situatën që po kalon vendi, do na vinte në ndihmë patjetër Patriarku i letrave, gjeniu i këtij qyteti Ismail Kadere. Ka ai një cilësim për mbrapshtin, për ze zonat, i quhen disa dukuri ose zhvillime si të fund të botshme. E fund të botshme është gjendja e korrupsionit në këtë vend, e fund të botshme është gjendja në të cilën e ka telendisur Edi Rama dhe qeverisja e tij Shqipërinë në këto 11 vite. E keni parë që këto kohë qendrat më të mëdha të pushtetit, instancat më vendimtarëse, drejtoritë dhe ministritë me buxhetin më të madh në këtë vend, qeveria, bashkia, bashkitë kanë dalë zbuluar. Janë lagurici të sytë e publikut si të zhytura thellë në abuzim me zhvatje të parave të taksa paguzve më të varfër në rajone dhe në Evropë. Dhe jo vetëm në zhvatje, po është rasti sot këtu ta diskutojmë se si edhe një bashki që e morëm përdhurshëm në qarku tuaj, bashkin në Libov, e patë se si krye bashkiaku aktual ishte përfshirë trafik drogave, se si si policë që duhet ruante, që të mos bëhe trafik droga, si rojtari ligjit ishte këthyër në shkeles të ligjit në bashkëpunëtor të trafikantëve dhe sot drejton një bashki dhe një komunitet jo për shkak të aftësive të tij profesionale, jo për shkak se pati shkëlqim aty ku ishte, po për shkak se u zhyt në humin që zhyten drejtuesit e Partisë Socialiste dhe e morën e katapultuan në kryet bashkisë. A është dita sot nëse do të ishim në një situatë normale, që qeveria, kryeministri, ministrja që mbahet mend më shumë për shkatrimin e zonave të mbrojtura dhe të zonave turistike se sa për turizmit, t'i kërkojnë ndjesë qytetarëve të Gjirokastrës, a jemi në të njëjtën situatë me kryebashkiakun e Tepelenës, analfabet funksional, a jemi në të njëjtën situatë në të gjithë qarkun e Gjirokastrës siç jemi në të gjithë Shqipërinë, a jemi sot përpara fakteve ku aferat qindra milion eurosh në shëndetësi, tek rrugët, tek inceneratorët, në bujqësi, ku dhjetra prej fermerëve dhe pektorëve që kanë protestuar dhe kanë blokuar rrugët edhe në qarkun tuaj dhe në Gjirokastër, duhet merrin para nga taksa paguesit evropian përveç nga taksa paguesit shqiptar, të cilat kanë shkuar dhe ato ku tek persona me rekorde kriminale. Dhe për këtë arsye janë bllokuar fondat e AZBR-s nga Bashkimi Evropian për shkak të hetimeve, duke lënë dhjetra mijëra fermer, lektor pa ndihmë. Për shkak se paratë këtu kërkon të marrë vetëm qeveria. Dhe këto nuk janë punë të brendshme të një grupi njerëzish, siç tenton ta shes Partia Socialiste dhe Edi Rama. Edhe një plektor në lungjëri, ku kemi qenë bashkë, dhe një guid në qaftë pazaret, dhe një bari vogël ku do tjetë çdo cep Gjirokastrës, një shitës të treg, taksist, të gjithë japin kontribut për arkën e shtetit, pavarësisht se ku punojnë dhe se si kanë zgjedhur që të jetojnë. Ata japin kontribut të rëndësishëm për ekonominë, për buxhetin dhe për këtë arsye kanë të drejtën të kërkojnë llogari 1-1 për paratë që paguajnë për qeverinë, të cilat nuk shpenzohen për ta, por shpenzohen kundër tyre në rastin më të mirë. Zullumi, vjedhja, hajdutëria, rënja si ujku këtij buxheti është futje dore pikrisht tek secili prej jush, tek secili prej qytetarëve të këtij vendi, tek çdo shqiptar. Në çdo përfitim, në çdo pasurim të padrejtë të një qeveritari, në çdo lajm që shihni, sikur ka një luftë ndaj korrupsionit, është një
një drejtë mohuar, për të pasur më shumë rrugë, më shumë shkolla, më shumë kopshte, pensione dhe paga më të larta, ndihmë ekonomike më të njëtoze, apo subvencion dhe pagesë për fermerët dhe plektorët. Paratë e vjedhura nga Rilindja janë paratë munguara për qytetarë shqiptarë që kryesisht për shkak të kësaj kanë zgjedhur të largohen nga ky vend i bekuar. Të ndalemi për një moment dhe të numërojmë pak. Nuk kanë fund skandalet. Në 11 vite ne kemi pasur denoncime dhe koha na ka dhënë të drejtë për çdo rast që kemi denoncuar. E ka mbrojtur Partia Socialiste dhe Edi Rama në kohën kur ne kemi bërë denoncime me çdo formë, por në fund të ditës ka dalë që ne kemi pas të drejtë për interesin qytetarëve. Sa ministra, drejtor, kryetar bashkie dhe Edi Ramës janë kapur në krim, në shpërdorim apo në vjedhje. Mbi 400 nxorën vetëm me ligjin e dekriminalizimit. Shumë të tjerë tani janë jo për shkak se po bëhet drejtësi ashtu siç duhet, po për shkak të luftës së brendshme kryesisht në Partinë Socialiste. Si ka mundësi që tre çeregu i bashkëpunëtorëve të Edi Ramës në bashki dhe në qeveri janë sot përpara drejtësisë, ndërkohë që Edi Rama dhe drejtuesit kryesor politik të tij. A mund të ndodhë kjo? A mund të anë ata dardha dhe kumbulla pa djenin e Edi Ramës? Këtu besoj që personalisht edhe për shkak të qëndrimeve është një moment i rëndësishëm. Ne kemi votuar dhe kemi sjellë si opozit konsensusin më të madh në njërë për drejtësinë e re, dhe unë pak më gjatë se kolegët e tjerë, apo bashkë me kolegët e tjerë, i kemi dhënë, apo i kemi inkurajuar. Pikërisht që të vi dita që s'pak të mos dalet tek dera e njerëzve më të rëndësishëm të këtij vendi, po që ta hap derën me shkelim dhe ty tek njerëzit më të fuqishëm të këtij vendi për t'i nxjerrë përpara drejtësisë. Dhe jo për të gjetur çdo variant të mundshëm për të shmangur ata që janë përgjegjësit kryesor për aferat në këtë vend dhe për të përdorur nga ana tjetër për të izoluar dhe për të krijuar perceptimin jo vetëm tek ne, tek demokratët, po tek të gjithë shqiptarët që po përdoret politikisht për të goditur liderin e opozitës. Sot, të dashur miq, është një ditë e veçantë dhe pavarësisht se ne jemi në një aktivitet të planifikuar, duke uruar besimtarët katolik për Pashkën, mesazhi që vjen nga Pashkët katolike është njëjë, se njëja të mirës dhe të keqes, e të drejtës dhe të gabuarës, e errësirës dhe dritës bëhet më lehtë kur ke fush pamje. Zgjedhja sot për çdo qytetar është e qartë. Nuk do të vonoj shumë dita kur shqiptarët do ta marrin këtë vendim. Do të kenë dorë të heqin vendet e vetes së tyre një bardh të madhe që mbajnë kurriz për 11 vjetësh. E ky tur dhe këto takime që ne po bëjmë në gjithë Shqipërinë po tregojnë që shpresa tek demokratët është kthyer, që shpresa tek qytetarët është kthyer, që sallat po mbushen plot dhe që qytetarët po presin që Partia Demokratike në zgjedhjet që mund të jenë një orë më parë të kthehet forcë fituese. Me largimin e Edi Ramës dhe të tijve hapet rruga jo thjesht për rotacionin, që edhe ka ndodhur në këtë vend, po hapet rruga për një rend të ri politik. Çlirohet energjia e kyçur deri më sot. Hapen shanse që deri më sot janë mbajtur të mbyllura. Krojë kushtet dhe shanset e barabarta. Bien kastat e korruptuara që i mban këmbë pikërisht Edi Rama me lidhjet e tij, që janë të interesuar të ruaj këtë status quo dhe këto privilegje, sepse janë ata të vetmit përfitues në këtë vend, duke i rënë në qafë qytetarëve në çdo cep të Republikës. Dhe duke rënë kjo kast dhe ky rend pa diskutim, që japet dera edhe SPAK dhe institucioneve të drejtësisë që të mos qëndrojnë para dhomë, por të shkojnë te koka, aty ku qepet edhe peshku në këtë vend. Kjo ditë nuk është as e largët, as e pamundur, dhe nga dita në ditë me takimet tuaja, me takimet tona, po e tregojmë që koha po afron pa diskutim, duke jashtuar sfidat opozitës dhe Partisë Demokratike, por duke bërë të mundur atë ndryshim që pasi Edi Rama sot tek çdo qytetar ka rënë si model, ka rënë si sistem, ka rënë si kulturë, ka rënë si mekanizëm, duhet bërë dhe si qeveri dhe ne t'i japim shansin shqiptarëve që të kenë qeveri që punon për ta, që punon për ju dhe që jep qytetarëve të këtij vendi, këtu apo jashtë diasporë, shpresë dhe fitore. Fitore